Përkujtimi pra 110 vjetorit kuvendit historik të Junikut merr pjesë në këtë aktivitet tani është duke mbajtur fjalën zonja Vjosa Osmani e ndjekim. Kuvendi arriti që të bënte të qartë se bedia kombëtare ishte ngritur në nivel të lartë dhe se çfarë do përpjekje për ta zbehur vendosmërinë e shqiptarëve për liri vetëm do ta homogenizonte edhe më shumë atë. Por se kuvendi Junikut nuk i përbashkoi vetëm figurat ushtarake. Ai e përbashkoi edhe përpjekjen për veprim të matur e të vendosur politik. Përveç se artikuloi qartë vendosmërinë e shqiptarëve për vazhdim me çdo çmim të luftës së përpjekjeve të liri, kuvendi miratoi edhe programin politik për njohjen e autonomisë atëherë si hap të parë drejt pavarësisë së vilajeteve shqiptare, si dhe mori vendim që flamuri kombëtar të ngritej gjithandej trojeve shqiptare. Kuvendi më tejte i kaloi kufit e një kuvendi në thelb për të cilit qëndron përpjekja për konsolidim të përpjekjeve për liri dhe ofroi edhe një platformë të qartë kulturore krahas asaj politike. Ai e ripohoi zëshëm orientimin perëndimor të popullit shqiptar duke këmbgulur që gjuhë zyrtare në trevat shqiptare të jetë gjuha shqipe dhe duke ripohuar qëndrimin e njerëzve të dijes e të kulturës se në ne duhej në vendin ton të përdorim alfabetin shqiptar me shkronja latine. Kësisoj kuvendi shënoj edhe një orientim të qartë properendimor, orientim këtë të cilin shqiptarët e kanë dëshmuar për gjatë shekujve në pikat vendimtare të historisë të tyre. Të dashur qytetar të Junikut të nderuar pjesëmarrës, kuvendi Junikut shënon jo vetëm datë historike e datë rikujtimi, ai shënon pik orientimi për veprimin politik, kulturor e për jetësim të piksunimeve tona kombëtare. Ai shërbeu edhe si udhërrëfim për shumë vajza e djemë që dhanë jetën për atë dhe për fshirë edhe vajzat e djemë të ushtrisë shlirimtare të Kosovës që luftuan për lirin e për pavarësin tonë. Urtia për kushtimi dhe trimria e pjesëmarrësve të kuvendit të Junikut e sidomos larkëpansia atyre politike kulturore në ato kohë të zymta për ne janë pikë reference e vazhdueshme se cilës duhet t'i kthehemi vazhdimisht dhe nga e cila duhet të mësoj se cili prej nesh. Si institucione, si njerëz të përfshirë në politik, por edhe si njerëz të dijeve të kulturës, ne duhet të kujdesemi që trashëgimia politike e këtij kuvendi, maturia dhe vendosmëria e prizve të tij të jehoj vazhdimisht dhe të shërbej si udhërrëfyes për veprimin ton politik dhe për sjelljen kulturore. Si president e vendit do të kujdesem fort që shtyllat e shtetësisë të forcohen, që kujtesa historike të ruhet e të kultivohen edhe ngjarje të tilla si kuvendi i Junikut, ta marrin trajtimin e duhur edhe shkencor e kulturor. Vetëm duke kujtuar, e rikujtuar, e rifreskuar të kaluarën, ne mund ta ndërtojmë të sigurt të ardhmen tonë. Ju faleminderit.